Ndërkaj, zotit Sana, e si do të ndikonte edhe një përshkallëzim pranë me Iranin në rajon? Shqiqani, tani, Irani e ka dhe një çështje tjetër, për shkak se Irani është një paraleat i Rusisë, dhe e shohim që gjithmonë në qoftë se edhe përshkallëzohet një konflikt, vetë fakti që ne po e zhvendosim tani vëmendjen nga Ukraina në Izrael dhe Palestinë, automatikisht është një farë përkrahje e saj. Rusisë. Në anën tjetër, ne të gjithë e dimë pozicionin e Iranit edhe në raport me Izraelin, por jo vetëm të Iranit, por edhe të shumë shteteve të tjera arabe. Natyrisht që Irani dëshiron edhe që ta reflektoj një farë force, për shkak se ndjehet i rrezikuar, për shkak edhe të sistemit që e ka, dhe deri më tani e dim që vetëm Izraeli është një shtet në atë region i cili është më liberal demokratik dhe mund të ketë një pandikimi dhe një farryme. Po e them kështu edhe pse nuk e besoj atë shumë atë. Por gjithmonë tani po e vrejme dhe ato farë krimin e aleansave. Në të njëjtën situatë, për shembull, në qoftë që e shohim edhe Sirin. Siria, për shembull, është në një luftë qytetarë dhe për këtë arsye nuk mund të bëjë asgjë. Jordani, pastaj që është aty afër. Jordanin thjesht e mbajnë marrëdhëniet e mira me Izraelin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shkak se po të ishte ndryshe me siguri që do të kishte ndonjë luftë tjetër qytetare që do të mund të qënte në rëzimin e guzaj të them, për shkak se në botëkuptimin ton është ndëllidhur ajo gjithmonë me diçka religjioze. Nuk duhet të harrojmë faktin që edhe këto konflikte fare kanë të bëjnë me ato që është religjioze, por janë kryesisht etnike dhe nacionale.